Beki Mjete, Clyde Haruni bëhet baba për herë të parë, zbulon emrin e vajzës. Këngëtar i njohur Clyde Haruni është bërë baba për herë të parë. Vet Clyde e ka dhënë lajmin e ëmbël duke ndarë një foto familjare me duart e së bijës Hea. Beki Mjete, shkruan këngëtari. Kujtojmë se nuk ka shumë kohë që kur Clyde na prezantoi me partnerën e tij, vajza që i ka rrëmbyer zemrën quhet Orgesa. Partnerja e zemrës së këngëtarit romantik Clyde Haruni është krijuesja dhe drejtuesja e markës së veshjeve sportive Kohl's.